I verbi kërkon një punë, gjesti a dheut na emocionoi të gjithëve. Pak më par, ish konkurenti për puthen Adexha Ravina ka publikuar në Instagramin e ti një video shumë prekëse. Është historia një 23 vjeçari të verbër së bashku me bashkëshortën e ti, i cili kërkon një punë për të rregulluar gjendjen e ti ekonomike, si dhe një shtëpi nëse do të jetë mundësia. Një rëfim vërtet i dhimshëm, të jetës së tyre të cilët Adeo ka vendosur të ndihmojë. Ai është duke bërë një giveaway për familjen Demire, ku me parat që do të mbledhen, do të dhurohen atyre për të kthyer sërish buzëqeshjen. Adeo është i pari nga gjithë konkurentet, i cili e ka ndërmarrë këtë nismë shumë të veçantë. Giveaway nuk mund të bëhet vetëm për të fituar vetë, siç ndodh rëndom, por mund të lumturoni edhe dikë tjetër. Ja, merr një shembull Adeon.